Do të ishte mirë, thotë spa ju. Ne ti... no, edhe nuk do të... Dhe mi avon këforit mi bo reklamat. Edhe gjithëtore me kore. Nuk do të doni me knaqur edhe qëse ky kampionati është i lejuar veç të Serbia me konë organizator. Këtu në studio. Nuk do të ishe i knaqur. Që do me thonë, jo. As njonin nga juve. As ju. Pse u? E kemi sërbofibi. Sa është për fa? Jo. Skuat bëjme. Kjo është akus shumë e rëndë, zonë e rëzëtri. Kjo është akus shumë e rëndë, është po aqë e rëndë sa i gabimi i pjesës filestare. Kjo është provokimi si përgjegjën dhe i provokimin. Shë. A edhe jemi në studio. Mereni me mend, në studion e politikës të duhet ka serbofobi. Po kjo është e pa imaginushme. Jo, ajde tash. Kjo është më e pa imaginushme sa të organizatë i kabinatin evropian që zonë. Se këta po duke të ardiani edhe blerimi ultra-nacionalizot... E bane diagnozët. Mendimi im personal. Kërkoj falje që se e kam gabu. Por për mu... O kërkoj falje që bëdhu serbofobi. Qaj është kërkoj falje? Mu më do këtë që shumica Kosovart nuk dhe të koni knaqur që se edhe kampionati organizohet veç në Serbi. Po, edhe pse nuk do të ishin këto? S'mundet të organizohet, do të organizohet vetëm Kosovë. Po, bro. S'mundet të organizohet në Serbi, nuk i plotson kriteret infrastrukturore. Ai tjetër mohabet. S'mundet. Jo, ai ishte tjetër po. Se jo që kalon, jo që ka pas çef Serbia me vome me Shqipërinë me ti. Vetëm pak, se duat ta përfshij zotin Gashi i cili është në funksion të misionit zakonisht, po si plotson kushtet. Po kanë pas çef. Gash, a ka serbofobi? Se ky provokimi është po prit tani se kem bjem një gashi e ke spa ia urdhro gash fis gash jam pa dhon jam po se kam bjem një gashi pa i mi a fut pa lidhje që që a fut i bane për serbofobi ja ka fut kot pa? Ajo është klip koment është hajgarallëk ajo është është e paprishme dhe si bandir vetit Branislavi kur deklaron kështu. Po le ta mom për veti. Le ti të ndërgjesh. Aq më bën Serbia çka po bën, edhe apo organizon çampionat për U21, a për këtë çampionatin. Por ne dojmë të kërtërlojmë çka bën Shqipëria. Veç ato dojmë ne. Asgjë më tepër. Faleminderit që po më qet llafet. Edhe i krahasimi i kot me Malin e Zi edhe me Serbinë, këta janë gorshtakët e na jena. A këta janë sporta, e qysh në engullin thikën, edhe ajës qëndron, se e dim që ka ndohë një 1718, duklen, marrën e sovranitetit, blerin, marrën e kishës me dhun, e të tjera. Kështu që asa e nuk qëndron. Sepse historia, në Kosovë, në këtë Kosovë multietnike, në këtë republikën tonë, ka pas po Sërbi i Crnogorci, s'ka pas vetëm Sërbi. Pa fakta, që një shqiptar që e din ma mirë historinë e Sërbe e Malësorve, pse që e ka di historinë shqiptarve. E që të një kolegi juni, pse po të vjen i nati? Jo, nuk kam, apres jam me mësqesha. Sot jam si ku zotri lajqak. Shumë letë është me fjallën e dytë. Por sërbofobi nuk o kjo, mos është dresi të flejt në të tërkon. Nësë kena hiq. Si shtonë në Gjermanët në detaje. Në detaje. Sepse problemi nuk është që Shqipnia po organizon me Serbin shampionat U21. E që tash na, shqiptarët etnik të Republikës e Kosovës. Alo jemi voglushat. Pas këmë këtë problem. Edhe jemi gjelos që vlavi jonë maj madhë. E ka një shok në Belgrad. Problemin e kena jo me popullin sërb, po me shtetin... Kur dy vlazër janë të prish marveshjat. Me shtetin që udheq federatën sërbe, jo me popullin sërb, po me shtetin që udheq federatën sërbe, edhe me Vučićin që i ngashtjen. Edhe me njerës maksis e Vučići, Grobart edhe Demjet e Arkonit, me thonë ubi shqiptara. Sepse në qyshtë a e ti, unë jam sërb, etnikisht edhe sundel, edhe unë së mui mu kastru, asë njetë nuk e kam, edhe mu konë indiferent dhe i fakti që unë jam shtetas Kosovar, po me përkasi etnike jam shqiptar. Edhe unë e kam shumë delikate me pranu vëllovin tem me shpit dame, që është Republika e Shqipëris, me kalu kështu kapërcim thi, edhe pse ka qenë e pritur, me kalu kapërcim thi, kur gjas ndodhë, Serbia, kur gjas ta ka bo, shqiptarët e Kosovës, kur ka luftu,
edhe kur sunedurom Kosovën Serbia, jo Serbët, e kanë problemin me Romët, me Poshnjakët, Egyptianët, edhe me pakicën Kroatën në Kosovë, e jo me Shqiptarët këto, përse. Këto janë vra Shqiptarët, janë masakru Shqiptarët, për që kanë qenë Shqiptarë, kjo kanë problemi, e që kanë folë Shqipë, jo që janë konë Kosovarë, e që kanë folë Kosovarëqe. Edhe? Ku erdhëm tash? Erdhëm te ky problem teknik tani. Nuk ka puna, në qoftë se, që ka thonë edhe Lorikzona, në qoftë se kjo, kish me qenë e sinqert. Ama jeni duke e citu... Atër kish me qenë me ko, gash, edhe duke, me njëra duhur nga të njëzu. Citu... Kjo është mashtrim. Jeni duke e citu canën disa ere, po mos të arrojmë canën ka bat një fjallim aty në Qemal Stafa kundër Kosovës. Mërë, kam në relacion me këtë moment... Po e ka pat edhe kundër Kosovës. Se ka pas perse që du t'i kundër Kosovës, por ka thonë që popullin nuk dashur, flamuri nuk jepet, kur ka qenë momenti kur Kosova është dashur, të shpall pavarësinë të pranohet. Ka gabu, sepse kemi... Po këtu nuk... Ka gabu, s'ka dita dhe rrë. Se kemi Skotlandën, o, kushtrim, etnikisht, nuk i kemi Skotlandën, Velsin edhe Anglinë, që mi pas na federata tona. Edhe i Londën e Veriut. Po, edhe i Londën e Veriut, me pas United Kingdom. Po. Se kemi Angli, na, do më dhënë, Shqiptarët etnik të Republikës e Kosovës, etnikisht nuk janë të ndryshëm nga Shqiptarët,